Në Luginën e Diellit në veri të Mitrovicës, aty ku tashmë ka përfunduar ndërtimi i shtëpive për 1500 banorë serb që do të cilën nga Serbia, ka filluar ndërtimi i objekteve të larta banesore. Në këtë hapësirë, më shumë se 24 hektarshe po ndërtohen 5 objekte banesore. Të gjitha këto ndërtime financohen nga shteti serb. Veriu i Republikës po del të jetë vend ideal për investimet e Serbisë në atë pjesë. Shteti serb po vazhdon të ndërtoj shtëpi e banesa të larta për banorët që do të vinë nga Serbia. Përveç shumë shtëpive në Luginën e Diellit në Zveçan, që kanë përfunduar e që janë financuar nga Serbia, aty tani edhe 5 objekte tjera banesore po ndërtohen. Në këtë hapësirë 24 hektarësh nuk do të mungoj as objekti fetar. Të gjitha këto objekte janë ndërtuar e po ndërtohen nga kompani shqiptare, por që asnjëra prej tyre nuk është e pajisur me leje ndërtimi. Për këtë kryetari Këshillit të Veriut Nazmi Ismaili thosë se objektet në atë pjesë lulëzojnë çdo ditë. Është ndërtu pa leje, është ndërtu pa pyetje qeverisë së Republikës së Kosovës, është ndërtu me investime të Serbisë edhe me lejen e Serbisë. Do të thotë është e papranueshme për qytetarët e Veriut. Ismaili shton se kujdesi ndaj shqiptarëve të Veriut që të kthehen në pronat e tyre është pothuajse inekzistent. Kanë qenë 12.500 shqiptarë në Veri në vitin 1981. Kështu që interesimi është zero për banorët e Veriut. Zero. Unë shumë njerëz i quaj ata njerëz me merita të mëdha që nuk i kanë shit pronat në Veri, edhe i kanë 20 rrethtori i mojnë, ku kanë mujt me marr parat majme. Kurse sot nuk interesohet askush për ta. Por në rast se shqiptarët e Veriut tentojnë të rindërtojnë shtëpitë e djegura të mbetura nga lufta, atëherë ata duhet të pajisen me leje për ndërtim nga komuna e Mitrovicës së Veriut, për cilën bashkim civil e asamblesë në këtë komunë thotë se është e papranueshme. Nëse një qytetar shqiptar dëshiron të rindërtojë shtëpinë e djegur, në mënyrë automatike komuna e Mitrovicës së Veriut dërgon inspektorët të institucionit të Kosovës për ndërprerjen e atyre punimeve. Në ndërkohë, para disa ditësh, ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor Libur Naliu, në një seancë në Kuvendin e Kosovës, ka thënë se të gjitha ndërtimet e kryera në lagjën Lugina e Diellit në veri të Mitrovicës janë ilegale dhe të jashtëligjshme në kundërshtim me cilindo ligj.